Trupa e baletit të Ukrainës, e njohur në të gjithë botën, do të sjellë për publikun dursak një shfaqje të paperformuar më parë. Gjithçka tashmë është gati, pasi trupa e baletit klasik po bën provat e fundit për të vënë në skenën e teatrit Princeshën e Akullit më 30 korik. Kjo është një risi për të gjithë ne, diçka shumë e bukur që do të vi për publikun vetëm në një natë, tha Elio Bajramaj, drejtori Qendrës Kulturore Aleksandër Mojsiu në Durrës, në konferencën e organizuar për këtë shfaqje. Ju prezentoj shfaqjen e re të rallës në Durrës, një risi e veçantë për qytetin tonë, vyet e baletit Ukrainës me koreograf gjerman. Për herë të parë që vendoset premierë absolute Princesha e Akullit. Kjo është një risi për gjithë ne, është diçka shumë e bukur, e veçantë. Dhe do jepet vetëm me datë 30, vetëm për një natë. Irina bashkë me bashkëortin janë organizatorët e këtij eventi të rëndësishëm. Andreas është koreografin gjerman nga Berlini dhe balerina kryesore që nga Budapesti, yjet e Ukrainës. Një vepër e veçantë që bën bashkë dy përalla shumë të dashura për fëmijët, Frozen dhe Mbretëresha e Akullit. Princesha e Akullit është një histori romantike me muzikën e Mozart, Vivald, Halvorsen dhe Leontovic. Princesha e Akullit pritet të sjellë emocione të papërshkrueshme për të gjithë artëdarësit dursak, por dhe për turistët e shumë që vizitojnë qytetin bregdetar në këtë fund koriku.